Prej një muaji ka humbur një shtetas që mendohet se është nga malësia e madhe. Ky shtetas me moshë rreth 30 vjeç është me aftësitë kufizuare dhe nuk di as të flas dhe as të shkruaj. Që para një muaji ka shkuar në shtëpinë e shtetasit Imer Xholaj në fshatin Bogiç të Malësisë së Madhe. Ka qëndruar një natë aty dhe më pas shtetasi Imer Xholaj e ka dorëzuar në komisariatin e Malësisë së Madhe. Nga aty është mundësuar që shtetasi që ka humbur dhe nuk mundet të tregojë identitetin e tij të qëndroj në qëndrën e zhvillimit në Shkodër, duke qenë nën kujdesin e shërbimit social. Më pas, shoqata Madonina del Grappa ka pranuar që ta akomodojë në mjediset e saj. Ju lutem atyre që kanë informacion të sakt për identitetin apo familjen e këtij personi të panjohur të kontaktojë me policinë në mënyrë që të rikthehet sërish pranë familjes. Policia e Shkodrës bën me dije se ka bërë përpjekjet vazhdueshme dhe vijon të bëjë për identifikimin e këtij personi dhe gjetjen e vendbanimit të tij. Nga ana e saj, policia e Shkodrës kërkon ndihmën e qytetarëve që të bëhet i mundur identifikimi dhe gjetja e vendbanimit të këtij shtetasi.